Të nderuar teleshikues të televizionit Alpo, ju përshëndes dhe ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. 52 nxënësit e shkollës së mesme artistike Feim Ibrahimi në Gjirokastër zhvillojnë mësimin dhe praktikën në kushte të papërshtatshme. Mësimi në këto ambiente ishte zgjidhja e vetme për të mos lënë fëmijët pa mësim, thekson drejtori i shkollës, zoti Bujar Dudumi. 52 nxënësit e shkollës së mesme artistike Feim Ibrahimi në Gjirokastër zhvillojnë mësim dhe praktikën në kushte të papërshtatshme. Bodrumet e shkollës janë kthyer në klasa për zhvillimin e orës së skulpturës, ku ambienti është gjithë lagështirë dhe jashtë çdo kushti higjienosanitar, ndërsa korridoret e vogla përdoren nga nxënësit e muzikës për zhvillimin e praktikës. Sipas drejtorit të institucionit, zotit Bujar Dudumi, shpeshherë janë bërë kërkesa drejtuar DAR Gjirokastër dhe instancave të tjera, por sërish gjendja mbetet e njëjtë. Mësimi në këto ambiente ishte zgjidhja e vetme për të mos lënë fëmijët pa mësim, thekson Dudumi gjatë fjalës së tij. Për herë të parë ne kemi 16 prurje të reja për këtë shkollë, për më tepër që po të shikosh te notat me të cilat, rezultatet me të cilat ata kanë ardhur nga shkollat nëntëdhjeçare janë shumë të mira krahasimisht me vitet e kaluara. Pra është një vit shumë i mbar. U bëj i dyti vit që ne kemi kontingjente shumë të mira për këtë shkollë dhe janë kontingjente që premtojnë për të ardhmen dhe unë me bindje të plotë them se kjo shkollë u ringrit dhe sigurisht që ka akoma vend për përmirësime, por ne kemi për detyrë tashi si staf pedagogjik që këtyre pritshmërive që këta nxënës kanë për këtë shkollë, t'ju përgjigjemi me punë sa më serioze cilësore në mënyrë që cilësia e mësimdhënies në këtë shkollë të arrijë atje ku duhet. Problemi kryesor i kësaj shkolle është mungesa e ambienteve. Dhe sinqerisht duke parë interesin e jashtëzakonshëm që këta fëmijë kanë për këtë shkollë, talentin e tyre, ne, unë si drejtor dhe stafi pedagogjik që unë drejtoj, duam me çdo kusht që ne të mos i zhgënjejmë pritshmëritë e tyre dhe sigurisht ne do të bëjmë të pamundurën, por që të arrijmë këto rezultate, ne duhet patjetër të gjejmë një zgjidhje, qoftë dhe zgjidhje emergjente për zhvillimin normal të procesit mësimor, sidomos në lëndët e specialitetit, po them, sepse është e pafalshme që dhe është nuk ka kuptim që unë po jap një shembull në lëndën e piktur vizatimit, ne arrim që në një atelier të kemi dhe tre mësues. Imaginoni se sa çfarë cilësi do të ketë ky mësimi në këto kushte. Këtë vit në shkollën e mesme artistike në vitin e parë janë regjistruar 15 nxënës, të ardhur nga Tepelena, Përmeti e Dropulli, por edhe pse është rritur numri i regjistrimeve dhe interesi nga të rinjt, duket se infrastruktura dhe gjendja e shkollës mbetet problemi më madhor që kërkon dhe zgjidhje imediate. Ndalemi tani më tek informacionet nga rendi ku policia e shtetit vijon aksionet anti-kanabis ku në fshatin Bënç në Tepelen u konstatuan dhe u azgjësuan 1250 bim të dyshuara kanabis sativa. Gjithashtu nga kontroli ushtruar nga shërbimet e policisë në fshatrat Arrëz e Madhe dhe Vagalat në Memaliaj u konstatuan dhe u azgjësuan 5000 bim të dyshuara kanabis sativa, ndërkohë që policia punon për identifikimin e autorëve kultivues. Universiteti Eqirem Çabej në bashkëpunim me Universitetin e Maqeratës kanë zhvilluar një takim të përbashkët në kuadrin e marrëveshjeve reciproke për fillimin e vitit të ri akademik. Sipas rektorit të universitetit, zotit Bektash Mema, takimi synon konkretizimin e masterave të përbashkët, të cilët njihen në nivel ndërkombëtar. Universiteti e Qerem Çabej në bashkëpunim me Universitetin e Maqeratës kanë zhvilluar një takim të përbashkët në kuadrin e marrëveshjeve reciproke për fillimin e vitit të ri akademik. Sipas rektorit të universitetit Bektash Mema, takimi i cili është bërë në Maqeratë synon konkretizimin e masterave të përbashkëta, të cilat njihen në nivel rankombëtar. Sipas këtij, studimet mes dy universiteteve do të jenë të transferueshme në të dy shtetet dhe kjo do t'u jap mundësinë studentëve të zgjedhin mbi programet e tyre. Javën që kaloi ishim disa ditë në Universitetin e Maqeratës Itali dhe qëllimi kryesor i kësaj vizite kishte të bënte me çështjen e ndërkombëtarizimit të Universitetit e Qerem Çabej. Kjo në kuadrin e reformës arsimit të lartë, në kuadrin e ligjit të arsimit të lartë. Ishte një vizite suksesshme, patëm takime me të gjitha autoritetet në atë universitet, në nivel departamentesh,
në nivel fakultetesh e nivel rektorati. Pata një takim të frutshëm me rektorin e sapo zgjedhur në atë universitet për problematikat e ndryshme të bashkëpunimit. Flitet për një ridimensionim të marrëdhënieve me Universitetin e Maqaratës. Kemi deri tash një marrëdhënie mbi 10 vjeçare me atë universitet. Marrëdhëniet përgjithsisht kanë qenë të suksesshme. Është një nga universitetet i cili ka qenë i prekupuar për të zgjeruar e thelluar marrëdhëniet me Universitetin e Gjirokastrës dhe kjo u diskutua edhe në takimet e javës që kaloi. Synohet që marrëdhëniet të kenë një tjetër dimension nga ky vit e në vazhdim. Në muajin shkurt do të vijë rektori i Universitetit Maqeratës, sepse atëre koqidon edhe me koha periudha me përfundimin e marrëveshjes ekzistuese, do të nënshkruhet një marrëveshje e re me dimensione të reja, dhe ajo që është më themelorja dhe që do të jetë pjesë e trajtimeve të grupeve të punës midis dy universiteteve, është çështja e një masteri të shkencave në fushën e trashëgimisë historike dhe kulturore, me qëllim që kjo trashëgimi të jetë sa më pranë vlerave turistike, vlerave kulturore, në funksion të turizmit kulturor. Kjo është ideja. Dhe kjo është dhe një nga prioritetet e universitetit tonë. Jetë të mirë kuptimin me rektorin e Universitetit të Maqeratës dhe ram dakord që ky master të jetë një master i përbashkët. Mendohet të fillojmë patjetër në vitin e ardhshëm akademik, pasi të realizohen të gjitha procedurat deri tek miratimet në Ministrinë për Kasjet të Arsimit në Shqipëri dhe në Itali. Studentët tanë do të zhvillojnë në Universitetin e Maqeratës dhe anasjet të studentët e Maqeratës do të zhvillojnë në Universitetin e Gjirokastrës. Pra kjo është ajo pika që ne flasim për ndërkombëtarizimin e universitetit, që në Universitetin e Gjirokastrës, në qytetin e Gjirokastrës të ketë vazhdimisht lëvizje të studentëve të huaj e të pedagogëve të huaj. Kjo është e realizueshëm dhe ne do të punojmë me shumë kujdes që të realizojmë këtë objektiv në kuadrin e ndërkombëtarizimit e mandej ne do të shikojmë aksese të tjera të marrëdhënieve midis të universiteteve, sidomos mobilitetet, lëvizja e pedagogëve dhe studentëve drejt dy universiteteve. ...23 klandestin janë ndaluar në jug të Gjirokastrës të cilët kanë ardhur nga ishulli i Lesbos në Greqi pas një zjarri që kishte përfshirë tendat e tyre atje. Sipas të dhënave të policisë, klandestinët sapo janë konstatuar në kufirin me Greqin, janë kapur dhe trajtuar fillimisht e më pas janë deportuar drejt vendit të qëndrimit të tyre. Policia e Gjirokastrës bllokoi 20 refugjatë që hyn nga kufiri grek në territorin shqiptar. Si pas burimeve policore, mes refugjatve kishte gra dhe fëmi, të cilët kanë marrë ndihmën e parë me trajtim ushqimor dhe shëndetësor në pikën e KKV-s. Por si pas policisë, refugjatët kanë kërkuar që të kthehen në Greqi. Refugjatët u kanë pohuar autoriteteve shqiptare se kanë mbritur nga ishulli Lesbos, ku u shënua një zjarr masiv. Si pas njoftimeve të mjeteve greke të informimit, më shumë se 4.000 refugjat u zhvendosën 24 orët e fundit nga kampi Moria në ishullin grek Lesbos, pas një zjarri të madh që shkatroi tentat dhe shtëpitë improvisuara. Sipas autoriteteve greke nuk janë raportuar të lënduar dhe disa refugjat janë lejuar që të kthehen sërish në kamp. Organizatat ndërkombëtare vlerësojnë se rreth 5.600 refugjat gjenden në Lesbos, ndërkohë që ishulli ka kapacitet për 3.600 refugjat. Sot shënohet dita ndërkombëtare e paqes me aktivitete e festime të shumta në mbar botën. Në kuadër të kësaj dite të rinj të fresh në Gjirokastër, në mënyrë simbolike ju kanë dhuruar qytetarëve të Gjirokastrës simbolin e paqes. Sot shënohet dita ndërkombëtare e paqes me aktivitete e festime të shumta në mbar botën. Dita ndërkombëtare e paqes shënohet duke dhënë mesazhe paqe dhe mirëkuptimi ndërmjet njerëzve. Më 1981, një rezolutë të Kombeve të Bashkuara 21 shtatori është shpallur si dita ndërkombëtare e paqes, ndërsa për herë të parë është shënuar në vitin 1982. Sidoqoftë, kjo ditë rolin e saj qendrore merr në vitin 2001, kur Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara me rezolutë të veçantë shpalli ditën ndërkombëtare botërore. E në kuadër të kësaj date, të rinjtë e fresh në Gjirokastër, në mënyrë simbolike ju kanë dhuruar qytetarëve të qytetit simbolin e paqes si dhe mesazhe sensibilizuese për këtë datë rëndësishme të kalendarit.
Sot në ditën ndërkombëtare të paqes, ne të rinjtë e Forumit Eurosocialist të Partisë Socialiste kemi ndërmarrë këtë nismë sensibilizuese për të shpëndarë disa fjongo të bardha, për të dhënë mesazhe për paqen, duke parë edhe këtë aktualitet ndërkombëtar, le të themi, i cili kemi shumë nevojë sot për paqe. Paqja nis nga gjiri joni familjes, paqja duhet të shtrihet në komunitet, në familjen tonë të madhe fresh, dhe paqja duhet të ketë kudo në botë. Duke parë gjithë luftrat që ndodhin, Sirin, fëmijë të vrarë kudo, ne sot kemi nevojë më shumë për paqe dhe më shumë për dashuri. Që nga fillimi i tij, data e paqes ka shënuar përparimin ton personal dhe planetar drejt paqes. Ajo ka rritur të përfshijë miliona njerëz në të gjitha pjesët e botës, dhe çdo vit ngjarjet janë të organizuara për të përkujtuar dhe për të festuar këtë ditë. Në të gjitha shkollat e qytetit, sipas punonjësve të MNZSH-s, ka mungesë të theksuar të tabelave të daljes e emergjencave, si dhe mungesë të pajisjeve për shpëtimin dhe mbrojtjen nga zjarri. Vetëm kopshtet e shkollat private kanë krijuar kushte të përshtatshme për çdo situatë. Fillimi i vitit të ri shkollor ka aktivizuar edhe forcat e mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimi për të kryer kontrole lidhur me sigurinë e institucioneve shkollore. Burime nga MNZSH-ja bën të ditur për Radio Televizionin Alpos, se deri tani janë vëzhguar të gjitha shkollat e qarkut, ku evidentohet e njëjta problematik: mungesa e aparateve të shpëtimit nga zjarri. Sipas Vasil Çekanit, do të vijojë fushata sensibilizuese në të gjitha shkollat për vendosjen e pajisjes ndërhyrje nga zjarri, e cila është mjaft e domosdoshme në këto institucione. Në bazë të kontroleve dhe inspektimeve që neve kemi bërë në subjekte didaktike si që janë shkollat, kopshet dhe qerdhet, kemi dalë me një konkluzion ku në këto shkolla, kopshet dhe qerdhe duhen marë disa masa për mbrojtjen nga zjarri dhe shpëtimi. Pika kryesore është e kërkojmë me një projekt MKZ-s i cili përcakton në çdo subjekt se çfarë masa duhen marrë për mbrojtjen nga zjarri dhe shpëtimi. Për shembull, në këto shkolla, në shkolla kopshet e qerte, duhen daljet e emergjencës, të cilat janë të domosdoshme, duhen fikset e zjarrit, në qoftë se kemi një vatër zjarri, ne të ndërhyjm me fikset e zjarrit, duhen tabelat e emergjencës që nxënësit të dinë mënyrën se si duhet të evakuimit, mënyrë se si duhet të dalin këta, si nga dalja kryesore, gjithashtu edhe nga daljet e emergjencës. Dhe kemi një problem tjetër, është që janë disa shkolla që si gjimnazi Asim Zeneli, i cili është me çati, dhe aty me përparësi është që rjeti elektrik të bëtë një ndërhyrje në rjetin elektrik dhe aty të vendose si për standarteve. Pse? Se mund të kemi një vatër zjarri vetëm nga një kontakt elektrik dhe nga qatia, dhe është shumë e vështirë pasaj dhe për ne për të ndërhyrë për shërbimin e mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimi. Të nderuar teleshikues, ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe kohën që na kushtuat. Ju lënë shoqërinë e programeve tona në vazhdim. Bashkë, mirupafshim.